Organizator Gazmir dhe Luis Khazizaj organizojnë koncert live në datën 4 qershor 2016 ora 21 në lokalin Kalkias Palace. Për kënaqësinë tuaj të këndojnë këngëtar Alex Mitska. Ure mi ke më për e mera, që s'më erdhe ata na, ki njeri të prita gjatë, sa më plasi buza në gjakë. Ure mi ke më për e mera, që s'më erdhe ata na, ki njeri të prita gjatë, sa më plasi buza në gjakë. Blerina Balili. Abedin Sulej. Në klarinet Artan Çobo dhe në organo Mandi Kushtuari. Hyrja 10 euro. Adresa Kalkias Palas, Psaron 4 me taksurgjio. Për rezervime kontaktoni në këta numra telefoni 69 34 64 02 53 ose 69 34 90 66 10. Ju faleminderit.